Kryetari i partisë fjalë Agzim Kelmendi në ditën e fundit të fushatës zgjedhore qëndroi në Podujev, tha se ky qytet ka dhënë shumë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ne sikur në çdo qytet tjetër, sikur çdo komunë tjetër, nuk të bëjmë tubime me qytetarë. Ne do t'i prezantojmë kandidatët dhe ne do të shkojmë te qytetarët, t'i vizitojmë qytetarët dhe bizneset e tyre dhe do të kemi munduar të bëjmë më të mirën për Podujevën dhe komunën e Podujevës. Ne si parti fjala kandidojmë me 5 kandidatë nga kjo zonë, me këto kuadro, me këta profesionistë. Ne do t'i adhurojmë Podujevës vërtet ata që ka meriton, njëri për gjithmonë ta godasim krimin organizum, ta largojmë korrupsionin nga ky vend dhe ftojmë qytetarët që më një mëjtë qëshor t'i votojnë kandidatët të shkolluar, të profesionalizuar, të pa korruptuar dhe të votojnë ndryshimin, ta votojnë partin fjala. Dërsa kandidati për deputet Gjevdet Maloku premtoi angazhim dhe punë në të gjitha fushat. Si deputet i arshëm i garantoj gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe veçanti qytetit të Podujevës, sepse se do të punojmë, do të angazhohemi për depolitizimin e skajshëm të arsimit, si një shkaktari kryesor për rezultate negative të PISA-s, ku fatkesisht jemi dëshmitar që nota mesatare në komunën e Podujevës ishte më e ulta, rreth 2.5. Gjithashtu do të mbështesim zhvillimin e ekonomisë, përkatësisht të bujqësisë, ku do të subvencionojmë buqit në mënyrë të barabartë, pa dallime partijake, dhe fermerve, sidomos atyre kultivuesve të mjedrës, do të garantojmë një treg të sigurt për shitjen e produkteve të tyre. Drejtuesit e partisë fjala u takuan edhe me banorët dhe pronarët të bizneseve në Podujev. Na zonë së kyftim që ta të bimë, në nështë të vizitojmë, dëshirojmë të respektojmë, në fjallimisht, në orë tjetë në që farenderojmë, nga se kjure biznese dhe vëmë jakë ndimojë të rubin e vendë. Partia Fjala gjatë ditës vazhdoi fushatën edhe në Fushë Kosovë, Malishev dhe Obileq. Gjithë dhe të malu këmë gjistë të një këmënisë,